por osit nga Bashkimi Evropian se për zhërimin ka shpresë, por duhet zgjidhur problemet I shohin si reale edhe në Serbi. Progresi arritur nuk është I qëndrueshëm dhe heqjen dorë nga sjelljet ballkanike në politikë nuk e shohin as të lehtë pasi këtë shembull nuk e kanë dhënë as shtetet e rajonit që tashmë janë pjesë e Evropës. Fakulteti I Shkencave Politike në Beograd, Dušan Spasojević është pedagog I ri Universitetit të Beogradit, do të donte që shteti I tij të ishte në familjen evropiane, por demokracia thot është proces. 2000 godine napravili neke značajne korake. Pas vitit 2000 kemi bërë disa hapa pozitiv, por më pas jo shumë. Është I nevojshëm një ndryshim radikal deri në vitin 2025 për t'u antarësuar. Situacija zapravo je potrebna radikalna promjena. Spasojević është I bindur se duhet ndryshuar shumë. Puna pozitive duhet filluar tani pa ndërprerje deri në vitin 2025. Ballkani shumë problemeve ka tradit që për një pjesë vazhdon edhe në BE. Pogledajte odnos Grčke I Makedonije oko naziva. Nëse shikoni shembullin e Greqisë dhe Maqedonisë, nuk shoh se Greqia sillet në mënyrë jo ballkanike. Kështu është edhe mes Kroacisë, Slovenisë dhe me Kosovën. Besoj se përkundër marrëveshjes fërkimet do të jenë të gjata. Brojne teme koje su tu na dnevnom redu. Bashkimi Evropian për shumë vende tregon mundësinë për divorc nga e shkuara strategjia për BE-n me pak fjalë. Da shumë shpresë, jetëgjatësia së cilës varet nga progresi dhe zgjidhja e konflikteve. Idroseferi, ABC News, Beograd.